بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. نعمل في الله مشروسي اللهم قرم دلوي سلامات السلام والتشن بيت المحمير محمد والمسلمان نكت سريال چه كنا مرتو مرالي كنا فول بريفي ليميت رث مرالت رث سيل يسمير كنا فول رث بازوت مرالت kena fol për pozitën e moralit, veçoritë e moralit në islam e kështu me radhë, kena fol shumë rreth moralit, e tash do të folim për shembulltyrën më të mirë në moral. Se çdo një send e ka shembullin më të lartë, e na shembullin më të mirë dhe më të lartë për moral e kena Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Do të folim për moralin e të dërguarit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Kur themi se morali Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, Muhamedi alayhi salatu wasallam ka qenë i dërguari më i mirë, ka qenë njeriu më i mirë, ka qenë zotëriu më i mirë i gjithë njerëzimit. Muhamedi alayhi salam ka qenë njeriu që më së miri është sjell, ka qenë njeriu me moralin më të mirë, me moralin më të lartë. Ka qenë njeriu që nuk ka pas njeri më të mirë që ka hecë mbi tokë ndonjëherë. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka qenë njeriu më i lartë, më i butë, më i afërt, më i dashur, më i gëzueshëm, më i harreshëm, më i bindur ndaj Allahut, prej se u shkriu toka dhe qielli, prej krijesave, prej njerëzve, e derisa të bëhet shkatërrohet toka dhe qielli. Ai ka qenë me moralin më të lartë, ashtu siç e ka cilësuar Allahu i madhërisëm në Kur'anin ku ka thonë wa innaka la'ala khuluqin adhim, edhe ti me të vërtet o Muhammed sallallahu alaihi wasallam je në një shkallë të lartë të moralit. Këtë ajet Allahu e ka thonë në kapitullin El-Kalem, kapitullin e lapsit, ajetin numër 4. Allahu i madhrishëm e ka përmend Muhammedin sallallahu alaihi wasallam në shumë ajete, e ka përmend moralin e tij, e ka përmend se ai është i butë me pasuesit e tij, me muslimant, me besimtarët, është i afërt, është i dashur, i merr me të mirë, edhe e ka urdhnuar që ti marrë me të mirë. Edhe kur e kanë pyet Aishën radhiyallahu anha, kanë thonë si ka qenë morali pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka thonë kana khuluquhu al-Qur'an. Morali i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka qenë Kur'ani. Kjo është një fjalë shumë e madhe që e ka thonë Aishën radhiyallahu anha për të dërguarin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Dhe kur ka thonë Ibn Kathiri për këtë fjalë, ka thonë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju ka bë sjellja e mirë pjesë e jetës tij e pandashme. Saqë në çdo një urdhën që e ka bë Allahu i madhërisëm në Kur'an, pejgamberi alaihi wasallam e është ndaluar dhe kjo kon shumë e lehtë për to. Çdo një urdhën që e ka dhënë Allahu, ai e ka kryer atë urdhën dhe ajo ka qenë shumë e lehtë për to. Çdo një ndalesë që ja ka bë Allahu, ai e ka ndaluar veten dhe kjo ka qenë shumë e lehtë për to. Dhe do më thonë ka qenë në atë që ka desh Allahu, ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ashtu si shkruan në Kur'an, ai e ka bo praktikisht, e ka bo me vepra, që ka shkruajtur në Kur'an. Kur është pyet Enesi radiallahu anhu, se si ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Enesi, si që dini vlezër, radiallahu anhu, i ka shërbi pejgamberit alaihi wasallam 10 vite, dhe ka qenë shërbetori ti, dhe ai normal, tan ditën dhe tan natën ka qenë në shtëpinë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. E ka pa pejgamberin alajhi wasallam si është në shtëpi, si është jashtë shtëpisë, si është në punë, si është në treg, si është në rrugë e çdo kund. Edhe ai ka thonë se kanë an-nabiu sallallahu alajhi wasallam ahsanun nasi khuluqan. Ka qenë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam njeriu më i mirë në sjellje, njeriu më i mirë në moral. Edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam gjithashtu edhe gratë e veta e kanë lëvdu. Safia radhiyallahu anha, Safia bintu Huyej radhiyallahu anha, kur ka thonë për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, ka thonë mara aitu ahsana khuluqan min rasulillah sallallahu alajhi wasallam. Nuk kam pa më mirë që dikush sillet se sa i dërguari i Allahut sallallahu alajhi wasallam. Ki ka qenë morali i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam? Dhe zërtan nderuam, çka është për qëllim morali? Morali pejgamberit alayhis salam, edhe ai më i mira, është ajo që ai ka qenë ka pas frikë respekt ndaj Allahut. Edhe atë frikë respektin ndaj Allahut e ka vepruar në çdo një moment, çdo një çast, çdo një herë dhe në këtë jetën e tij.
Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në një hadith el birru husnul khuluk. Që këtë hadith që e transmeton Imam Muslimi, ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam frik respekti, bamirësia ose takvallëku, devotshmëria është sjellja e mirë. Dhe kjo është ajo që është për qëllim vëllezër të nderuar. Domethënë sjellja e mirë mas pari me Allahun e Madhrishëm, pastaj sjellja e mirë me njerëzit. Sa i përket sjelljes mirë me Allahun e Madhrishëm, është që njeriu ti ketë frik respekt Allahut, ti ketë dro Allahut, ta adhuron Allahun sikur më e pa, edhe pse nuk e sheh, nëse na nuk e shohmi atë, ai na sheh neve, dhe ti ban të gjitha urdhnat e Allahut në mënyrën më të mirë dhe më të perfekt, dhe të ndalohet nga të gjitha ndalesat që e ka ndaluar Allahu, ashtu siç ai është i kënaqur. Kjo edhe mos ket në zemrën e tij ndonjë ngushtim prej urdhnave apo prej ndalesave të Allahut. Sado që të jenë ato urdhnat e Allahut, me u fal, me agjëru e me bë vepra tjera musjell mirë, ato mos i zon ngushtim në gjoksin e tij, por përkundrazi, njeriu ti ban këto urdhna edhe ti jete gjoksin e hapur dhe ti jete i gëzuar. Gjithashtu edhe prej ndalesave që i ka bërë Allahu, mos me rrej, mos me vjedh, mos me marr kamatën e kështu me radh, njeriu ta ndalon veten prej këtyre gjërave dhe ti jete i gëzuar në zemrën e tij, në gjoksin e tij, mos ndije ngushtim pse Allahu e ka bërë këtë ndales apo kështu me radh. Kjo është, domethënë që është për qëllim prej moralit mirë me Allahun. E sa i përket moralit mirë me njerëzimin, morali mirë me njerëzit është që njeriu sillet mirë me njerëzit, ti pret me buzëqeshje, të ban durim ndaj atyne keq trajtimeve që ja bëjnë njerëzit, ndaj atyne ofendimeve eventualisht ose ndaj diçka që i bëjnë njerëzit keq, ai të ban durim, kjo është morali i mirë me njerëzit. E pejgamberi sallallahu alajhi wasallam çdo herë është lut vëllezër të nderuam që Allahu i Madhrishëm t'ja zbukuron, t'ja përmirëson, t'ja jep moralin e mirë, dhe ka thonë në hadith kështu: Allahumme hasin khuluki kema ahsente khalki. Ka thonë, o Zot, ma zbukuro, ose ma regulo, ma ndreq mua moralin tim, ashtu si që ma ke regulu dhe ma ke zbukuru krijimin tim. Edhe gjithashtu, transmetohet nga Ebu Hurera radiallahu anhu, i cili ka thonë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kane jedu e jekul, Allahume inni e udhu bike mine shikaki vën nifaki vë su il akhlak. Ka thonë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka bo dua dhe është lutë dhe ka thonë, o Zot, une kërkoj mbrojtje nga ti që të mbrojsh prej përçarjes, prej dyftirësis edhe nga morali i keqë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka qenë njeriu që është sjell më së miri me të gjithë njerëzit, më së miri është sjell me njerëzit e afërm të vet, me familjen e vet, me bashkëshortet e veta, me fëmijët, me nipat e vet, me mbesat e veta, me shërbetorët e vet, me robërit e vet, me shokët e vet, me bashkëpunëtorët, me dashamirët e me të gjithë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam mas pari është sjell mirë mas pari me familjen e vet, me gratë e veta, saqë transmetohet që ai ngadonjëherë ka bëu hajgare me ato, o shkoni afërt me to, o shkoni but me to, o sjell mirë, o sjell but me to, i ka afru, i ka marrë me të mirë, nuk i ka keq trajtu e kështu me radhë. Saqë transmetohet nga Aisha radhiyallahu anha se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam asnjëherë në jetën e tij nuk i kam shu shuplak as njënës prej grave ti, as njënit prej shërbetorve ti, dhe nuk i kam shu grusht apo shuplak as kujt prej fëmijëve. Dhe kjo ka qenë, do me thonë, sjellja e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka nxitë që njëri u tjetë i sjellshëm mas pari me familjen e vetë, para se me kanë me tjertë i sjellshëm. Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, khairukum khairukum li ahli, wa ana khairukum li ahli. Ka thonë, ma i miri për e jusht, është ai i cili është ma i mirë për familjen e vetë. Ka thonë, dhe une sile mas miri me familjen time. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë që ju ka ndihmue familjes vetë, grave të veta, rrëth punëve shpiz vetë. Për shpytë, Aisha radiallahu anha, ka thonë, si është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në shtëpi, se në rrugën, në xhami e kanë pa shokët e vetë.
Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kanë nebi sallallahu alajhi wasallam, yekunu fi mihnati ahlihi fa idha hadarat as-salah yatawadda wa yakhruju ila as-salah. Këtë hadith që transmeton Imam Muslimi dhe Imam Tirmidhiu, kanë thonë Aisha radhiyallahu anha, si është pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në shtëpi, ajo ka thonë se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur ka qenë në shtëpi, ju kanë ndihmu familjes vet. Do të thonë, ju kanë ndihmu, është për qëllim punë të shtëpisë ju kanë ndihmu. Çka ka mujt? Nëse ka pas nevoja me fshin, nëse ka pas nevoja me rregullu shtratin e vet, nëse ka pas nevoja me hjek shtratin e vet, me rregullu pak dhomën, me hjek teshat pej na për kom, nëse ka pas nevojë me mbush ujë ose me pru ujë prej dikon, e kështu me radh, krejt këto gjona pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka bën. Ju ka ndihmu grave të veta me sa ka pas mundësi. Dhe ka thonë, kur ka ardhur koha e namazit, ka marr abdes dhe ka dal. Bile në disa hadithe tjera, apo transmetime tjera, thuhet se, kur ka thirë e zoni, veç i ka lanë punët ashtu si kanë konë dhe ka shku në namaz, si kur mës me njoftë kërkan. Kështu ka qenë, do me thonë, jeta pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në shtëpinë e vetë, sjellja e tij me gratë e veta, me familjarët e vetë. Gjithashtu transmetohet nga Aisha radhiyallahu anha, nona e besimtarëve, se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nga njëherë e ka shithojnë e ka kepa, ka teshat e veta, i ka qep. Transmetohet nga Aisha radhiyallahu anha, se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nga njëherë me dorën e vet i ka qep teshat e veta, i ka arnue, edhe kjo është një punë e madhe që shumë njerëz i këto e llogarisin si punë të grave, mirë po pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këto e ka bë vet. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam shpesh herë transmetohet se i ka ofru fëmijët e vet, ka bë hajgare. Aisha radhiyallahu anha për shembull e ka thirrë me emën, ja ka shkurtuar emrin në mënyrë të bukur, në mënyrë që ajo e ka desh, për shembull vend që më i thon Aisha, i ka thonë ja Aish. E ka thirrë dyqysh për shkurtin në mënyrë të në mënyrë ledhatuese, nëse ban me thon. E kështu me radh pejgamberi alayhis salam edhe në fjalë, edhe në muhabet, o koni afërt, o koni but, edhe i ka ju ka fol me fjalë të mira, me fjalë të buta, saqë transmetohet që pejgamberi alayhis salam prej Aishës radhiyallahu anha, që kur ka vanu dhe njëherë natën dhe ka ardhë masjacije në gjem, në shtëpi, kur ka hi në shtëpi, ka dhonë selam me një zatë ullët, që nëse o konë njëri ju duke flejt, nuk ja ka prish gjumit. Dhe nëse o konë zgjut e kanë dëgju, më dhonë ka dhonë selam me një zatë ullët. Më dhonë nuk ka hi duke bërë zhurëm, duke bërë tijit, e kështë në rafë, mirë po ka hi në mënyrën më të mirë. Gjithashtu transmetohet nga Safije binti Hujej, se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam njëherë kur janë kanë në Hajber, pejgamberi alayhis salam kur e ka zbrit ato prej deve saj, pejgamberi është e ka ul dhe ka vënë gjunin e vet, komën e vet, që ajo kur zbret, ta vënon mas pari komën të gjuni i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, te koma e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe të zbret. Domethënë në merrem moment në Hajber ato kanë kanë mas pari për luftë. Edhe ka pas shumë njerëz aty me mija veta. Ka pas pejgamberi alayhis salam krejt ato detyrime ndaj muslimanëve. Si udhëhersi atyne, ka gjetë vakt që pejgamberi alayhis salam me kon shumë i sjellshëm me gruan e tij dhe me ia mbajt dorën dhe me ia ofru komën e vet që ajo mas pari shkelën komën e pejgamberit dhe zdripje poshtë. Domethënë kjo është një sjellje shumë e mirë dhe tepër e mirë që ka kallëzuar kujdesin që e ka pejgamberi alayhis salam ndaj bashkëshortes vet, nënës besimtare Safijes radhiyallahu anha. Dhe gjithashtu transmetohet se pejgamberi alayhis salam prej sjelljes mirë ndaj grave të veta që e ka pas, që për shembull gruan e parë ti, Hazreti Atijën, asnjëherë nuk e ka harruar edhe pse ajo ka vdekur dhe kanë kaluar disa vite që ka vdekur. Pejgamberi alayhis salam çdo herë ka përmend për të mirë, e ka përmend për hajër, për mirësitë që i ka bëu ajo dhe për ndihmesën e madhe që ja ka dhënë pejgamberit alayhis salam fillim të Islamit. Dhe ka pas raste ku pejgamberi alayhis salam ka pre kurbana, ka pre delme kështu me radh dhe ja u ka shpërndarë shoqeve apo të afërmeve të Hazreti Hatijës radhiyallahu anha dhe ja u ka qenë sadaka ose dhurat, domethënë në mënyrë që ta falënderojnë punën e Hazreti Hatijës dhe duke mos e harru atë në jetën që e kanë kalu bashkë. Këto kanë qenë disa prej sjelljeve të mira që i ka pas pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me shokët, me familjen e tij, me ta fërmit e tij.
E lusë Allahun e madhërisëm që Allahut na jep sjellje të mira si të pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem dhe të na ruan prej sjelljeve të këqija. E kulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.